Më shkëthy në qelë suksesi kjo. Më shkëthy në qelë suksesi, madje edhe marketimi i gjyshes, është prapë qelë suksesi. Me gjithse, nuk është ka që thjeshtë, pasi unë vërtet, me dashjen time, me veden time, jam mundu ta reklamoj ijen, ose mbi gjitha me reklamu dashurin e nipit për gjyshen dhe gjyshes për nipin. Sepse është fat, pak të mbrezim, që neve ata na kanë rrit, edhe unë vërtet jam rrit ke ija, edhe vitet e fëmiris, do më thënë, ose deri 21 vjeç kam jetu me gjyshen, edhe gjithë brezat e sotëm po largohen nga familja, po largohen nga mami, nga babi e mu. Nga gjyshen. Fali. Wow. Pe ishtim pak kërës, sa erdhëm. Jetë psikologu atë? Edhe... është gjinaf sepse shqyqyrë Zotit që i kemi gjallë dhe ata janë njerëz që knaqen me shumë pak. Po ajo pak për ata është shumë.